Shko në 678 numri totali të prekurve me koronavirus ditën e sotme. Në përditësimin e Ministrisë të Shëndetësisë, në 24 orët e fundit janë kryer 259 teste, prej të cilave kanë rezultuar pozitive 15 prej tyre. Ndërkohë që vijon të ruhet kursi të shëruarve është më i lartë sa i rasteve aktiv. Konkretisht, numri totali të shëruarve ka shkuar 394. Sipas doktoresh Eugenia Tomini nga Instituti i Shëndetit Publik, harta e qyteteve të prekura me COVID-19 nuk është zgjeruar. Deri në këto momente janë testuar në total 6768 raste të dyshuara dhe vetëm 10% e tyre kanë rezultuar pozitiv. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 259 raste të dyshuar COVID-19, nga totali të cilëve janë personel shëndetësor 36, të cilët janë kryesisht nga Tirana dhe kanë rezultuar negativ për SARS-CoV-2. Aktualisht në vendin ton janë 257 apo 21.9% e totalit të prekurve persona aktiv me COVID-19 dhe si të shihet, përqindja të të shëruarve është më e lartë se atyre që janë aktiv. Ju informojmë se në shërbimin infektiv aktualisht janë të shtruar 30 pacientë, 4 janë në terapi intensive. Në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroshi janë 8 pacientë hospitalizuar, 4 në terapi intensive në gjendje të rëndë dhe 4 janë të shtruar në pavion. Harta e të prekurve me COVID-19 zgjerohet në Tiranë, Mirdit, Shkodër, Has dhe Kurbin. Pavarësisht luhatjeve të të dhënave ditore dhe zbulimit të mbartësve apo të sëmurve, kjo situatë është e kontrolluar. Treguesi i vërtet, numri të shtruarve në spital vazhdon të mbetet në shifra të qëndrueshme.